Kjo është lista e publikuar nga policia e shtetit me emrat e kandidatëve që kanë shprehur interes për pozicionin shef komisariati. Në listë janë plot 290 emra që kanë aplikuar për këtë pozicion, të përfshira edhe gra. Në garën për këtë pozicion kanë aplikuar edhe të gjithë shefat aktual të komisariateve, të cilat kanë hedhur kandidaturën për ta mbajtur postin. Kandidatet do të zgjidhen nga Komisioni i Vlerësimit të Aplikimeve, duke ju nënshtruar një provimi. Ata duhet të plotësojnë disa kritere të caktuara, duke përfshirë të mos kenë shkelje të rënda disiplinore dhe të mos kenë konflikt interesi. Sipas njoftimit zyrtar të policisë, Komisioni i Vlerësimit do të kryejë vlerësimin paraprak të aplikimeve me qëllim verifikimin e plotësimit të kushteve ligjore nga kandidatët, të cilët kanë shprehur interes për pozicionin shef komisariati.